se keni ardhur, jena pi Prishtina Mallit edhe Naturalit, këto janë për juve, kaloni mirë. Kena hi mrena, që shpeshin një full aeroporti, s'ka shtë thonë full aeroplani, edhe të shku, edhe të ardhë, po ma shumë jenë ende të ardhë. Ka shtatori, ka fundi i gushtit janë nisin me shku ma shumë, kështu që në këtë pjesën aty ku vetëm dalin mërgimtarët edhe vinë në Kosovë me një fjalënin, ajo dalja e fundit, bashkë me Prishtina Mallin, bashkë me ato dy vajzat, kena mi prit edhe kena mi shpërnda pije të Naturalit. Po ato pije unë në intervistë të mirë, ha Val? Mi vetë diçka të bukur, kështu që hajni me mu t'i presim edhe t'i shpërblejna me ka një pije krejt mërgimtarët, ma pak ta që mujna me bo. Pikoj di një orë, pesoj disa, sa keni me najt? Përshëndetje, mirë se keni ardhur, jena prej Prishtina Mallit, edhe kjo pije është për juve prej Naturalit. Edhe kjo është kupon me 10% zbritje hiperaktiv, kaloni mirë. Faleminderit shumë. Përdosim pas e Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Jena prej Prishtina Mallit, kjo është pije Naturalit për juve edhe kupon me 10% zbritje hiperaktiv. Ju mirë presim Prishtina Mall, kaloni mirë. Sa keni me najt? 15 ditë. 15 ditë. Deti? Ta shikojmë, okej. Që më interesojnë që të punë të uja, det. Ja. A ju interesojnë që i ka punë të uja? Përshëndetje, mirë se jeni ardhur, jena prej Prishtina Mallit, kjo është një pije prej Naturalit për juve edhe një kupon me 10% zbritje hiperaktiv. Kaloni mirë. Përshëndetje. Sa ki me nejt se po më duhet? Sa ki me nejt se po më duhet? Një javë, dy javë. Përshëndetje, kjo pije është për juve prej Prishtina Mallit, edhe Naturalit, edhe dhe kupon me 10% zbritje hiperaktiv. Kaloni mirë, ju mirë presim Sa ki me nejt, shpejt kallzëm. E kem biletën. A shty një me... Po, a? Me dhejtin ku me fillu punës, qysh na pritni? Qysh po ta merr mendja? Ma merr mendja mirë, pa tjetër. Mirë, Ku po pore? Përshëndetje, mirë se keni ardhur, jena prej Prishtina Mallit edhe Naturalit. Kjo është për juve, ju mirë presim Prishtina Mall. Që? Hajde. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Kjo pije është për juve prej Prishtina Mallit edhe Naturalit. Ju mirë presim Prishtina Mall gjithëve. Pikojt po vini? Pej Suedisë, a? Okej. Shumë pas jarë pej Suedisë. Jena pej Prishtina Mallit edhe Naturalit, kjo është për juve. Pej Suedisë, halo, me Suedin këta. Sa keni me nejtë kallzëm? Veç një javë. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Hajde, tash pe zavendësoj njënën vajzën e. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Kjo është prej Prishtina Mallit edhe Naturalit. Përshëndetje. Hajde. Nimoj. Atë nimoj pak. Atë nimoj. Që, që, desh aty. Pikoj keni ardhur? Pej Suedi. Sa keni me najt? Me të mira vetëm. Përshëndetje, mirë se keni ardhur, prej Prishtina Mallit, Naturalit një pije, mu fresku pak, faleminderit shumë. E, ko, këtë sa në ti dia, Digitr, a jem digitran? A pi dëni, mërgimtar? Përshëndetje. Ta po thojnë njerëz, po na dëni, po na dëni. Jena ty prit mirë. Full aeroporti ty prit. Njerëz edhe veç një pije ka. E pa. Mja lag me fillim atë më na lag ata neve na i qysh tjetër. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Jena prej Prishtina Mallit edhe Naturalit. Kjo pije është për juve dhe kupon me 10% zbritje hiperaktiv. Kaloni mirë, ju mirë presim Prishtina Mall. Për juve prej Prishtina Mallit edhe Naturalit. Ju mirë presim Prishtina Mall edhe kupon me 10% zbritje hiperaktiv. Kaloni mirë. Pikoj të ardhë shpejt? Pej Suedie. Sa keni më nejtë këtë pej Suedie? Një muj. Një muj, qysh një muj veç? Shumë. Prej kojt të ardhë? Pej Suedisë, sa keni me najtë? Një javë. Po, keni mu knaqë, sa faleminderit shumë, freskoj aty me pije dhe shkoni në Prishtina Mall aty. Sikur Suedia është e madhe. E, këtu vajzat e Prishtina Mallit, tash çdo orë edhe kanë me nejtë goxha edhe ma shumë, me shpërnda pije gjithçka tjetër për mërgimtarët që po vinë, edhe unë i shpërndova do veç dalë që shtë mos t'ju pengoj hop hop. Kështu që, këta ata që po vinë, faleminderit që po vinë, edhe na me pije ata po na i lagën me pare. Kështu që, hajde po dalim prej aeroportit, ju kallzoj edhe pak jashtë. A është najfarë kolone, që po e shihni full është me njerëz, edhe që është gjendja e parkingut. Hajde. Që tash sa njeri edhe turista pat shumë, që tash edhe po vinë për festivale, dasma, e gjithçka tjetër, parkingi po doket i qetë val, nuk është kjo kolona që zakonisht din mu bo kolonë, cili be pagun parkingun, ti e une. Kështu që faleminderit mërgimtarëve, aeroportit edhe Prishtina Mallit që na mundësun me realizu këtë ide shumë të mirë, me shpërnda ka një pije e gjithçka tjetër. Mërgimtar, ka të shkoni, janë i partë për pije.